Klasat e 5-ta në mbyllje të ciklit fillor zhvilluan sot një testim për të matur dijet e tyre. Vlerësimi i arritjeve të nxënësve të arsimit fillor është i detyrueshëm për të gjithë nxënësit e klasave të 5-ta. Testi kishte të përfshirë lëndët, gjuhë shqipe, matematikë dhe diturinë atyre. Provimi filloi në orën 10 të mëngjesit dhe zgjati 1 orë 30 minuta, teksa pas provimit nxënësit e shkollës Jorgji Dilo në Elbasan u shprehën për televizionin Skamba se ishin përgatitur për çdo pyetje dhe testimi shkoi shumë mirë. Si shkoi? Provimi shkë shumë mirë, ishte një provim që ishte hera parë, kishe ime emocione, ishte provimi thjesht paka shumë. Në këtë provim kishte pytje me kletëshka që neve dy të mendoshim, kishte pytje me alternativa, dhe këtu na vini në provë mendime të ura, sësa kishim suar për këto 5 vite. Ja dolëm? Ja dolëm, ishte i provimi thjesht. Me pak dim nga shokët, ja dolëm. A mendoni se duke hequr emocionet në provimin e klasës 5 do jeni më përgatitur tek të tjerët që vijnë? Po, unë besoj se po, sepse po heqë emocionet të gjithçka i bën. Sepse emocionet janë ato që të ndalojnë pak. Si fillim kisha pak, por e hoqa të stresit dhe mendova që do të jem e fortë, duhet i bëj gjitha vetë. Zënë sikur je vetëm bank. Shoku munga, edhe duhet i bësh gjitha vetë. Nuk kisha shumë emocione, s'kisha fare. Ishte shumë i lehtë. Kishte gjëra në provim apo në tezë që nuk ishit përgatitur më parë? Jo, s'kisha si gjë, ishin gjitha thjeshta, isha përgatitur edhe në shtëpi, kisha mësuar shumë, si gjë të vështirë s'kishte. A ju përgatit këj provim për provimet më të rëndësishme që do ju pasojnë në vijim? Po, ishe i mirë, për shembull, kur do një provim të qëllon tani, ti i di sepse e ke bërë tani të tremujorë, dhe thonë të fundit klasës 5. Dhe i di gjitha ato që ke bërë aty. Jo, shumë emocione, pata më shumë si klasë, si do dilja, nga që ishe dhe era parë, po nga gjithë provimet që nga ka bërë mësusi janë klasë, këmë duke me i letë, nga gjithë. Kishte vështirësi si provim? Jo, ishe shumë i letë. Në të mirë me? Po. Realisht, a kishit emocione? Pak, për vetëm fillim, për këto teste, parë pasë nuk është se kisha më emocione. Si shkoj? Mirë, nuk ishte shumë vështirë, pyetjet leta, e kisha mësuar për nëjë. Ishit përgatitur për çdo gjë që qëlloj në provim? Po, vetëm për disa gjëra, po prap ishin thjeshta, nuk ishin të kështë të vështira. Edhe i kuptova. Nga që mësova ishte shumë i thjesht. Kisha, jo. Kisha vetë besim në veta. Po. Kishim bërë dhe ushtrime me mësusen, kisha mësuar dhe vetë në shtëpi. Ishin gjitha që i kishim marrë, ishin njohuri të gjitha që i kishim marrë, të gjitha. Ishte provimi juaj i parë, ka që rëndësishëm, duhet të marrë. Kishit emocione? Pak, nga fillimi pak se ishte për herë parë, dhe po më vonë e kuptum që ishte shumë i lehtë, edhe nuk kishim emocione. Si shkoj provimi, a kishit emocione? Jo, nuk kisha emocione, provimi ishte shumë i thjesht, edhe nuk kishim ndonjë gjë të vështirë. Ishit përgatitur? Po. Nëpërmjet këtij testimi, veç matjes së dijeve të nxënësve në mbyllje të ciklit fillor, matet edhe puna e mësuesve. Veç provimit për klasat e 5-ta është miratuar edhe udhëzimi për provimet kombëtare të arsimit bazë, ku nxënësit e klasave të 9-ta do të zhvillojnë provimet kombëtare, duke nisur me gjuhën shqipe në 20 qershor 2023, me matematikën në 23 qershor dhe me gjuhën e huaj me 26 qershor. Provimet kombëtare të arsimit bazë zgjasin 2 orë e 30 minuta.